Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Kriza ekonomike, rënja e fuqisë blerëse dhe taksat e larta janë duke detyruar biznesin që çdo ditë më tepër të shkojë drejt falimentimit të sigurt. Nuk është e rastësishme që në rrugët e qytetit të Durrësit numri i dyqaneve të mbyllura apo edhe të nxjerra në shitje të jetë shtuar. Vetë tregtarët për mikrofonin e televizionit Adrianet shprehen se blerjet kanë rënë aq shumë sa ata nuk përballojnë dot më as kostot gjithnjë në rritje. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Ulja e ndjeshme e fuqisë blerëse në tregun industrial, por jo vetëm, dëshmon qartë për situatën e vështirë ekonomike që po kalon aktualisht vendi ynë. Shumë dyqane kanë ulur qepenët, duke mbyllur aktivitetet pikërisht për shkak të kësaj situate ekonomike gjithnjë në përkeqësim. Pasi maj sa fitojnë e kanë thuajse të pamundur të përballojnë shpenzimet për taksat në rritje, qera apo të tjera detyrime. Tregu industrial është treguesi më i mirë i gjendjes së vështirë ekonomike të mira qytetarëve, duke sjell rrjedhimisht uljen drastike të fuqisë blerëse në këtë treg. Nga ana tjetër, shumë tregtarë largohen nga ambientet e tregut pasi e kanë të pamundur të përballojnë taksat dhe qiranë e vendit ku shtrojnë aktivitetin. Për Adrianet, tregtarët shprehen se taksat e larta dhe të papërballueshme dhe rënja e ndjeshme e fuqisë blerëse po i çojnë këta tregtarë drejt falimentimit të plot, ku me punën ditore nuk arrin të justifikojnë as shpenzimet më minimale të ditës. A justifikoni mundimin për ditën e punës me të ardhurat që fitoni? Po jo, ne vim kot këtu, vetëm atë sefte nuk bëjmë. Tash është orari 11 këtu që mund të jetë kur me punës, ne s'kemi bërë sefte, e kupton? Tu është treg, sa më jemi gjëja si bashki, bashkia na thotë jemi të punësum, po ne sim nuk qumi fare të punësum. Unë jam vetë 6 shtëpi. Kam dy pleq, dy fëmijë, në çunën e kam gjimnaz. Nuk e përballojmë dot, po ne burrë gruaj nuk e përballojmë dot as taksat, as punën, as gjë. Nuk merrem fare me politikë, s'më intereson fare politika, më intereson vetëm puna ime. Kam 20 vjet që merrem me tregti, si këto 2-3 vjet ka qenë të merr fare. Do të them, dalësh ton tregë, mos bësh sefte, s'ka ku të shkoj më keq. Nuk di çka të them. Jemi zgënjur komplet, totalisht. Tjetër gjë s'kam çfarë. Jo, fare. Nuk e justifikoj, më rrim kot. Thum me shpresën se po bëjmë deri në orën 2, pastaj ikim bosh. Nuk ka fuqi blerëse. Nuk ka fuqi blerëse. Ne s'po nxjerrim lekë të qiras. Asgjë fare. Fare. Taksat janë të larta dhe të papërballueshme? Taksat unë jam e re këtu dhe nuk i di, mos më pyetni për taksat këtu. Ti të janë më të vjetra. Nuk ka punë. Nuk e justifikoni mundimin e ditës. Fare, fare. Me ditë pa fillu fare, pa bërë as i lekë. Jo lekë për të fitu, po as lekë të rrugës që të vinë punë nuk i deri. A justifikoni ditën e punës me të ardhur që fiton? Jo, fare nuk e justifikojmë ditën e punës. Ne nuk arrim të nxjerrim një rrogë mujore minimale që është 200.000 lekë. Sepse taksat janë shumë të larta. Edhe nuk përballohet. Puna s'ka fare, ka rënë, kështu që nuk ka. Ç'a të bëjmë? Sa kohë ka që vuani këtë situatë, këtë krizë do të thoja? Ka, sa vjen edhe vjen duke u thelluar. Keni pasur premtime për ulje të taksave, çfarë është bërë? Pas premtimi për heqje të taksave, në vend të heqje i shtoj. Unë jam e zgënjur për veten time. Kisha shumë besim që do i hiqte taksat, faktikisht nuk i hoqi. Po i shtoj. Mbaj premtimin. Jam e majt. Komplet, kokë kam. E majt, por me taksat jam shumë e zgënjur. Puna këtu nuk justifikohet kurrë. Sepse ka rënë fare blerja, të gjithë njerëzit po largohen, ne nuk nxjerrim dot lekë të vendit. Më beso, kam letrën aty ta shikosh, 0-0 gjithjava. 0. Unë kam tërë të malltu. Si përballoni qiranë dhe taksat? Fare, po heqim nga goja jon e fëmijëve dhe po pagojmë taksat. Nuk kemi fare, s'ka fare punë. Me shpirt të pastër nuk ka interes fare. Nuk kemi ku vëmë, nuk kemi ç'bëjmë. Se duam tham, ja, libra lezoj, kam lezoj 30 libra. Se s'ka mazi, s'ka njërës fare. Me shpirt pasë flasim, nuk ka pun fare. Ju kanë premtuar dhe ullin e taksave, qëfar është bërë? Taksat janë ngritur, taksat janë ngritur. Me qiltërsi, taksat janë ngritur. Vërtet, se po të mos kemi taksat, pagojmë se këtu, ne na takon të pagojmë 1.000 lekë. Po tjetë me shtetë. Kurse ne pagojmë se ka vendre veta. Edhe fuqia blerë se ka rënë. Njërë se s'ka fare, ja, shikoni në trej, ka njërë së televizit, s'ka njërë së fare. Pra ndaj, vini dorë në zemë, ne s'kemi që bëjmë. O që një rënë një theksuar dhe me këto taksat që ka vojë bashkije, që ne menduëm, që ku bënë fushatë, menduëm që do ullës taksat, ato bënë
ata kanë ngrit taksat dhe nuk e parë përballueshëm fare. Këtu në treg nuk vjen njerëj me pyetje se për çka ka ardhur. Pra kanë ndjeshëm fuqia e blerës. Shumë jo ndjeshëm, po e parë përballueshëm për ne. Gjithë këto ne po falëmtojmë. Si përballoni qiratë dhe pagesën e taksave? Sepse ne kjo është vetëm një falëmtim me pasur për ne dhe për gjithë tregtarët që janë këtu. Nuk përballon fare, kemi një rënje të theksuar me të shpenzime dhe kjo, domethënë nuk e di se ku do arrim me këtë masë që ka marrë bashkia, ka marrë ato. Është shumë pa përballueshme. Politikat ekonomike të ndjekura jo vetëm që po rënojnë çdo ditë më tepër buxhetet familjare të shumë qytetarëve, çka reflekton edhe në rënien e fuqisë blerëse, po rrezikon që gjithë ekonomia të shkojë drejt recesionit. Shëditoria Taulantia dhe Bregdeti Curilave në Durrës mbeten zonat më problematike të qytetit, pasi aty mbetjet plastike dhe papastërtitë tjera urbane janë mbuluar nga leshteriku dhe algat e tjera që deti depoziton çdo ditë. Në një kohë që duhen vetëm pak javë që në Durrës të hapet zyrtarisht sezoni turistik, do t'ia vijë bregdetare nga mbetjet urbane si edhe leshteriku i papastruar mbeten një problem shqetësues. Papastërtitë kanë pushtuar Bregdetin e Durrësit. Gjatësinë së pranverës, plazhi i Durrësit dhe shëtitoria e qytetit përmbyten nga leshteriku, një lloj alge detare që krijon shtresa deri në 1 metër lartësi në Bregdet. Qytetarë të vjetër të Durrësit shprehen se nga viti në vit pamja e kësaj perle, ku sot vetëm emrin mban të tillë, pasi pamje tregojnë krejt të kundërtën, ka ndryshuar shumë, pasi edhe pse jemi në prag të çelës së sezonit turistik, asnjë mas nuk është marrë për pastrimin e tij. Jemi fare pranë në çeljes së sezonit turistik. A mendoni që duhet ishte vënë dorë në Bregdetin e Durrësit? Të bëj një pastrim. Dorë duhet bëj gjithmonë, jo, a duhet ishte, duhet të ashtu gjithmonë, sepse Durrësit askush nuk i ka dhënë atë vend që i duhet. Unë flasë si qytetari i këti Durrësit edhe që kam punu disa vjetë në Bregdet. Jo në detë, në Bregdet. Dhe më vje keqë, se e njofë shumë mirë që nga Kalaja Turrës që e thonë atje, ke plashe Gjeneralit, dhe diri këtë në Porto Romane e kam shkin me kam. Është te përëdhimshme që gjithë pushteti, qëndrorë dhe lokal, nuk ka vudon. Është për të dhim, për të qadu më dhe në aktualisht. Gjithë Bregdeti, jo vetëm këtu ku jemi. Vetëm këtu ke kanali, ashtu si që themi ne, kanali Volgës, është me uqa me petka, si themi ne. Nuk duhet punu me kohë me periuda, po duhet majtë në vazhdimësi. Këj leshteri që është grumullu këtu, kështë kryon papastërti, më shkojnë, dreqe këto, ne mund ma gjithmonë në mbëshgjime dhe në ketja 3-4 punëtore dhe me i lundruset vogrë për të heqet leshteriku se nga të qëj. Ajo që bie në sy në këtë breg, është që në të nuk gjendet vetëm leshterik, por dhe mjaftë mbetje të tjera, si inerte, plastik, mbeturina të llojeve të ndryshme, duke shndëruar në këtë mënyrë në një moçal Bregdetin e qytetarëve të Durrësit. Në mjediset e Palatit të Kulturës në Durrës janë zhvilluar homazhe në nder të kompozitorit të mirënjohur Agron Xhunga. Ai u nda nga jeta pas një sëmundjeje të rëndë, ndërkohë që do të kujtohet gjatë për muzikën e bukur dhe të ndjerë që i dha publikut në të gjithë vendin, si edhe për disa nga këngët më të njohura të muzikës së lehtë shqiptare. Qyteti i Durrësit i ka dhënë lamtëmirën e fundit kompozitorit të mirënjohur Agron Xhunga, por i paharruar do të mbetet ai si që janë të paharruara këngët që a i la, si të dua, si lule maj, në ekranin e televizorit dasëm në fshat e të tjerë. Agron Xhunga, për dekada me radhë, kontribuoi në muzikën shqiptare duke u bërë një nga kompozitorët më të kërkuar. A i ka kompozuar për zërat më të bukur të skenës, duke filluar që nga e madhja dhe e paharruara Alida Hisku, por po aq të paharruara do të mbeten bashkëpunimet e ti me shkrimtarin ton të madhë Ismail Kadare. Ndarja e tij nga jeta në moshën 69 vjeçare, pasojë e një sëmundje të rëndë, ishte e parakoshme. Familjarët dhe miqtë e tij të shumtë organizuan këtë ceremoni homazh me qëllim që edhe publiku, i cili për vite e vite me radhë ka kënduar përmendësh këngët e tij, të mos rrinte pa i dhënë lamtëmirën e fundit.
Ambasada e Federatës Ruse në Tiranë ka dhuruar një numër librash bibliotekës së Akademisë Teologjike Gjallëja e Krishtit në Shëna Vlash. Mes librave të dhuruar ishte edhe enciklopedia e plot për 36 vëllimesh e fesë ortodokse. Ambasadori rus Aleksandër Karpushin në përshëndetjen e tij tha se vlerësonte harmoninë dhe bashkëtesën ndërfetare në vendin tonë, ndërkohë që theksoi edhe nevojën e forcimit të mëtejshëm të marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Rusisë. Ambasadori i Rusisë në Shqipëri, Aleksandër Karpushin, i ka dhuruar Bibliotekës së Akademisë Teologjike Gjallëja e Krishtit në Shëna Vlash të Durrësit 36 vëllime të enciklopedisë fetare ortodokse nga Patriarkana e Moskës. Janë botime të posaçme që pasqyrojnë historinë 2000 vjeçare të ortodoksisë dhe fesë së krishterë, duke ndihmuar në formimin dhe thellimin e dijeve të studentëve të kësaj akademie. Biblioteka e kësaj akademie përbëhet nga një literaturë mjaft e pasur me më shumë se 20.000 tituj librash, ku krahas botimeve teologjike përmban dhe një numër të konsiderueshëm botimesh nga fusha e historisë, psikologjisë, sociologjisë e tjerë, ku veç botimeve në shqip nuk mungojnë dhe një sër botimesh në disa gjuhë të tjera të botës. Ambasadori i Rusisë në vendin ton, Aleksandër Karpushin, teksa vlerësoi harmoninë dhe bashkëtesën fetare në Shqipëri, në fjalën e tij ndër të tjera e cilësoi këtë dhuratë të Patriarkanës Ruse si dëshmi të kontributit në fushën fetare mes dy popujve tan, ku prosperiteti dhe forcimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes dy vendeve në të gjitha fushat mbetet ndër sfidat kryesore të ambasadës ruse në Shqipëri. Я думаю, и православная церковь, и другие религии, они должны способствовать этому. Para së gjithësh duhet të urojë gjithë popullit shqiptar begati, mbarësi dhe suksese në të gjitha fushat e jetës. Jam e bindur që populli shqiptar e meriton shumë. Është një fakt i njohur që lufta e lavdishme për lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë ishte shumë e suksesshme dhe prandaj populli shqiptar meriton gjithë të mirat. Dhe aktualisht më vjen mirë të konstatoj që Shqipëria po zhvillohet shumë shpejt, po merret me shtet ndërtimin sipas standardeve më të mira evropiane dhe botërore, dhe patjetër bashkëpunimi ndërmjet besimeve të ndryshme dhe bashkëjetese e besimtarëve do të kontribuojë shumë në suksesin e vendit tuaj dhe në arritjen e qëllimeve të Shqipërisë. И пожелать успехов в вашей большой работе и спокойствия и успехов всем слушателям. До të falenderoj për zemërsisht Akademinë Teologjike dhe personalisht Zotin Episkop për punën e madhe që kryhet këtu për ditë dhe për punën e përgatitjes së klerikëve shqiptar. Faleminderit shumë për mbajtjen e standardeve të larta të pedagogjisë në kuadrët e akademisë suaj. Faleminderit shumë. Ndërkohë episkopi Apolonis, hirësia e tij Nikola, njëkohësisht dhe drejtori i Akademisë Teologjike Gjallëja e Krishtit, e falenderoi ambasadorin rus për këto botime të dhuruara, duke e konsideruar këtë veprim si vlerë të çmuar jo vetëm për Akademinë Teologjike, por dhe për Kishën Ortodokse në tërësi. Duke cilësuar këtë bashkëpunim si dëshmi e marrëdhënieve shumë të mira që Kisha Ortodokse Shqiptare ka me kishat ortodokse në mbar botën. Dhurata prej 36 libra të enciklopedisë fetare ortodokse të dhuruar nga patriku i Moskës dhe i gjithë Rusisë, shenjtërisë të Kirill, nëpërmjet zotit ambasador të Rusisë në Shqipëri, përbën një vlerë shumë të çmuar për jo vetëm thjesht për akademinë tonë teologjike, por në përgjithësi për gjithë kishën ortodokse edhe për gjithë vendin tonë, një thesar i cili për është ndodhë në akademin tonë, nuk i përket vetëm komitetit tonë, por a është i hapër dhe për të gjithë komitetin, për të gjithë popullin shqiptar. Nga në tjetër, e tregojnë edhe njerë që Kisha Ortodokse i përket një familje të madhe, nuk janë të vetëm ortodoksë në Shqipëri, por ne i përkasi familjes të madhe ortodokse në mbarë botën. Kjo tregojnë dhe shenjën e blazërisë që ka Kisha Ortodokse me Kisha dhe tjera ortodokse në mbarë botën. Gjithashtu, ne, të krishterë ortodokse, lutemi dhe kërkojmë vazhdimisht që vetëm e mënyrë në cilën neve mund të jetojmë, është ajo të bashkëpunimit së bashku,
pavarësisht se I përkasin besimet të tjera, pavarësisht se I përkasin popujve të tjera. E vetë një mënyrë për të bashkjetuar është kjo mënyrë e kuptimit, e respektit dhe dashurisë për njëjtë tjetrin. Akademia Teologjike Ngjallja e Krishtit u hap fillimisht në shkurt të vitit 1992. Më pas në vitin 1996, shkolla u zhvendos në një kompleks modern ndërtesash të reja pranë manastirit të Shën Vlashit në fshatin me të njëjtin emër në Durrës. Kryepiskopi Anastas e zgjeroi fokusin e shkollës nga një seminar I drejtuar vetëm për përgatitjen e klerit në një akademi teologjike për djem dhe vajza. Në vitin 1997 filluan të përgatitjen edhe të studiojnë edhe vajza që do të shërbenin në aktivitetet e ndryshme të kishës. Akademia Teologjike Ngjallja e Krishtit punon në administrimin e sinodit të shenjtë të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë me kryetar fort lumturinë e tij kryepiskopin Anastas. Stafi pedagogjik përbëhet nga 16 pedagog klerik e laik, burra e gra nga Shqipëria, Greqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu në periudha të ndryshme vijnë dhe pedagog të jashtëm nga Greqia, Anglia e tjerë. Aktualisht në këtë vit akademik studiojnë 43 studentë. Planet për të ardhmen përfshin zhvillimin e mëtejshëm të programeve mësimore me vizionin e rritjes së standardeve akademike në nivel të tillë që ta kthejnë këtë shkollë në një institucion universitar të njohur. Një hap I rëndësishëm në këtë drejtim do të jetë dhe zhvillimi dhe pasurimi I bibliotekës për studime shkencore, akademike, teologjike dhe kërkimore. Besimtarët e shumë muslimanë në Durrës kanë falur këto të premte namazin e xhumas. Kjo është padyshim falja më e rëndësishme e javës e cila I shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këto të premte, besimtarët u njohën me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Besimtarët musliman si çdo të premte kanë falur të xhuma në xhaminë e madhe të qytetit. Në pritje të muajit të madhërueshëm të Ramazanit, ditën e njëjtë muslimanët kanë agjëruar natën e parë të mirë. Dita më fatlume në të cilën lind dielli është dita e xhumas. Në atë ditë është krijuar Ademi, po në atë ditë ka hyrë në xhenet dhe në të njëjtën ka kaluar nga xheneti. I dërguari I Allahut Muhamedi, në këtë dhe në hadithet e tjera, thekson domethënien dhe rëndësinë e namazit javor, namazit të xhumas. Për ndryshim nga namazet e tjera, namazi I xhumas është I vetmi namaz për të cilin Kurani flet në mënyrë të gjerë, edhe pse në Kuran të gjitha namazet janë të përmendura si urdhër, por nuk janë të përmendura me emër si dhe koha e tyre. Rëndësia e madhe të qenurit prezent në namazin e xhumas, vëret edhe nga ajo se Muhamedi të premteve u ka ndaluar barimve që të largohen nga qyteti dhe nga xhamit, ashtu që të kenë mundësi ta dëgjojnë ezanin dhe të jenë prezent në namazin e xhumas. Në një hadith ai kërcënon me fjalët: Kush ka pakujdesia mungon nga tri namazet e xhumas, Allahu do t'u avulos zemrat e tyre. Edukimi fetar I çdo muslimani është obligim, e një pjesë e këtij edukimi arrihet me ndëgjimin e hutbes. Në këtë qëndron rëndësia e madhe e faljes së namazit të xhumas, si dhe në arsyen se falja e namazit të xhumas është obligimi çdo mashkulli të moshës madhore dhe të shëndosh. Në namazin e xhumas duhet të shkohet sa më herët dhe shpërblimi do të jetë sipas sakrifikimeve dhe përpjekjeve tona. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Afrimi I datës së zgjedhjeve detyron të gjitha njësitë e qeverisjes vendore që të marrin masat e përcaktuara nga kuadri ligjor për përgatitjen e infrastrukturës së nevojshme. Në qytetin e Lushnjës janë shpallur listat paraprake të zgjedhësve, ndërkohë që janë përcaktuar edhe qendrat e votimit. Aktualisht në respekt të fateve të përcaktuara nga ligji, pritet që të bëhet edhe njoftimi me shkrimi të gjithë votuesve për vendin se ku ata do të ushtrojnë të drejtën e tyre të zgjedhjes. Në zbatim të kodit zgjedhor, organet e pushtetit vendor janë duke plotësuar hap pas hapi të gjitha kërkesat që parashikon ligji për të patur një proces zgjedhor sa më transparent dhe në përputhje me kodin zgjedhor. Ka më se një muaj që ky proces ka filluar me afishimin e listave paraprake të zgjedhësve. Këto ditë strukturat e pushtetit kanë dërguar në çdo shtëpi njoftim e shkrim për çdo votues me emër dhe mbiemër, numër endor që ka në listë si dhe qendrat e votimit ku voton. Janë ngritur strukturat e administrimit të zgjedhësve si dhe vendodhja e qendrave të votimit, si dhe komisionet përkatëse të votimit dhe numrimit.
Nën kryetarja e bashkisë Lushnjë, zonja Teuta Korreshi, e cila është në rolin e personit të kontaktit, shpjegon disa nga detyrat që ka realizuar deri tani bashkia në zbatim të ligjit. Ju falenderoj që përsëri bëjmë me dije qytetarëve për si po funksionon përgatitja e procesit të zgjedhjeve. Në zbatim të ligjit 10.019 kodi zgjedhor i ndryshuar, dhe në zbatim të dekretit të presidentit që ka shpallur zgjedhjet vendore në 21 qershor 2015, në bazë të detyrave që ka kryetari bashkisë, ka caktuar personin e kontaktit me KQZ-n. 30 ditë pas shpalljes së dekretit të presidentit, njësitë vendore printojnë ekstraktin e parë të zgjedhësve. Dhe ky ekstrakt ka qenë i afishuar që në datën 15 i pari 2015. Çdo 30 ditë sistemi i gjendjes civile gjeneron në mënyrë automatike ekstraktin e zgjedhësve. Ndryshimet që ndodhin, personat që mbushin moshën, personat që largohen nga jeta. Kryetari njësisë vendore gjatë këtij procesi ka dërguar pranë KQZ-s vendodhjen e qendrave të votimit. Dhe ju bëjmë dije zgjedhësve të qytetit të Lushnjës se janë po të njëjtat qendra në të cilat ne kemi ushtruar votën tonë në zgjedhjet e vitit 2013. Edhe strukturat administrative të komunave janë duke punuar për të patur një proces zgjedhor pa probleme në zbatim të ligjit. Në qytetin e Peshkopis, efektivat e policisë së shtetit kanë arrestuar një person në akuzën e trafikimit të qenieve njerëzore. Aksioni uniformave blu erdhi pas së denoncimit të kryer nga vajza e dëmtuar, e cila ishte mbajtur me forcë dhe dhunuar në një banesë në qytetin e Tiranës. Provat dhe dëshmitë e mbledhura për këtë rast do t'i kalojnë prokurorisë së krimeve të rënda për të bërë të mundur gjykimin e kësaj çështje. Specialistët e seksionit për trafiqet e palishme në drejtorinë e policisë Qarku Dibër bën të mundur kapjen dhe ndalimin e shtetasit Tonin Murria, 23 vjeç, banues në Dibër. Ndalimi këtij shtetasi u bën për veprat penale, trafikimi personave të rritur, shfrytëzimi prostitucionit dhe kryerje e marrëdhënieve seksuale me të rritura pa dëshirë, parashikuar nga nenet 110 fraksion A, fraksion 2, 102 dhe 114 të kodit penal. Ndalimi këtij shtetasi u bë mbi bazën e kallëzimit të bërë nga shtetësia miniciale të RÇ, banuese në Peshkopi. Sipas saj, shtetasi Tonin Murria ka transportuar atë dhe të motrën drejt kryeqytetit me synim për t'i dërguar në Itali. Fillimisht Murria mësohet t'i ketë mbajtur të dy femrat në ambiente të panjohura në Tiranë dhe së bashku me persona të tjerë kanë ushtruar dhunë fizike, duke shfrytzuar për prostitucion kundër vullnetit të tyre e më pas do t'i trafikonin në drejtim të Italisë. Materialet mbi veprimet hetimore të kryera do t'i kalojnë për kompetencë dhe ndjekje të mëtejshme prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë. Në qytetin e Burrelit, nxënës të shkollave të ndryshme nëntëvjeçare kanë çelur pranë lulishtes në qendër të qytetit ekspozitën e pikturës me tematikë nga aktivitetet humanitare të kryqit të kuq. Përmes pikturave dhe vizatimeve, fëmijët kanë treguar mënyrën se si e shohin ata punën e kryqit të kuq, duke shërbyer kështu edhe si një formë sensibilizimi për të rritur solidaritetin me personat në nevojë. Dega e kryqit të kuq në mat në kuadër të veprimtarive në pritje të ditës botërore të kryqit të kuq dhe gjysmëhënës së kuqe, e cila mbahet me 8 maj, hapi një ekspozit me punimet në pikturë të fëmijëve të shkollave nënvjeçare në qytetin e Burrelit. Ekspozita u mbajt në lulishtën pranë bustit të herojt kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në këtë ditë, nga kryqi i kuq shqiptar zhvillohet një konkurs për piktura dhe vizatimet më të mira. Për këtë dega e kryqit të kuq mat çeli këtë ekspozitë, e cila do të jetë konkuruese më 8 maj në Tiranë. Rreth ekspozitës të sapo çelur nga fëmijët, sekretari i kryqit të kuq dega mat Rustem Molla u shpreh. Ato që në më tepër për të falenderuar jenë ato nxënës me ato duhur të tyre të vogla e të shkëlqyera që kanë bënë këto vizatime, që për vitin që kaloi një zonë vend të parë dhe me krenari flas që ndjek në qësi në të gjithë që fëmijët të kësaj moshe janë konkurent për të konkuruar në shkallë Shqipërie nga shkollat nënvjeçare të rrethit matë.
E pranishme në ekspozit ishte edhe përgjesja e zyrës arsimore Matar Janarami, e cila falenderoi organizatorët, ndërsa koordinatori i qendrës kulturore të fëmijëve Mat, Alfred Safasani, u shpreh se talenti i këtyre fëmijëve është për t'u vlerësuar. Falenderojmë kryqin e tu që gjithmonë gjendet pranë nesh, pranë fëmijëve, pranë njerëzve të smurë, pranë atyre në nevojë, dhe besoj dhe ju fëmijë në pikturat e juaja, e keni dhënë, e keni pasuruar se çfarë është kryqi i kuq. Është një ekspozitë që zhvillohet çdo vit. Këto vizatime vinë si rezultati një koordinimit punës kryqi kuq shqiptar me zyrën arsimore Mat dhe është një fushat për promovimin e vlerave humanitare tek njerëzit. Ekspozita u ndoq me mjaft interes nga nxënës të shkollave të qytetit të Burrelit si dhe qytetarë të tjerë. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Policia financiare në qytetin e Barit ka zhvilluar një operacion të gjerë kundër evazionit fiskal në qendrat e lojrave të fatit. Si rezultati operacionit, 8 persona do të përballen me akuzën e kryerjes së krimeve të ndryshme ekonomike, ndërkohë që janë sekuestruar edhe 82 makina lojrash fati, pasi ishin të trukuar edhe të palidhura me rrjetin e transmetimit të dhënave në administratën tatimore. Evazioni fiskal i lojrave të fatit ishte objektivi kryesor i një operacioni të gjerë të ndërmarrë nga policia financiare në rajonin e Puljas në Itali. Objekti kontrollit ishin mbi 1000 makina lojrash fati, të cilat u verifikuan për certifikatat e tyre shoqëruese. Në fund të aksionit, komanda rajonale e policisë financiare ka bërë të ditur edhe rezultatet, ku 8 persona janë vendosur në akuzat të ndryshme për kryerje të krimeve ekonomike financiare. Njëkohësisht u sekuestruan edhe 82 makina lojrash fati. Makinat u gjetën të trukuara dhe të palidhura me sistemin e transmetimit të dhënave në administratën tatimore. Makinat ishin të trukuara duke mos u dhënë përdoruesve probabilitetin e përcaktuar të fitores. Nga ana tjetër, fakti se ato ishin të palidhura në sistemin tatimor, të ardhurat e përfituara nga ato makina nuk figuronin kund dhe nuk tatoheshin. Vitet e fundit, biznesi i lojrave të fatit ka njohur një përhapje të madhe në Bari, nisur edhe nga kriza ekonomike që ka pllakosur vendin, duke i detyruar njerëzit t'i drejtohen gjithnjë më shumë lotove për të nxjerrë fitimet e tyre të ditës. Nga ana tjetër, është vënë re dhe përfshirja gjithnjë më e madhe e krimit të organizuar në drejtimin e këtij lloji biznesi. Për këtë arsye, policia financiare ka vënë këtë kategori biznesi në qendër të punës së vet për të shmangur si evazionin fiskal, ashtu edhe dëmin që u vjen përdoruesve nga makinat e lojrave të fatit. Greqia shumë pranë arritjes së një marrëveshjeje të ndërmjetme me Bashkimin Evropian për lëvrimin parakohe të këstit të radhës së ndihmës financiare për ekonominë e saj të përfshirë nga kriza. Kryeministri grek Aleksis Tsipras është shprehur optimist për sigurimin e shpejtë likuiditeteve. Lëvrimi i këstit të radhës nga Bashkimi Evropian do të jap mundësinë Greqisë të shlyejë edhe detyrimin që ka ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar, duke shpëtuar kështu nga falimentimi. Kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras është shprehur optimist se është pranë një marrëveshje të ndërmjetme për sigurimin e likuiditeteve. Nënvizuan bashkarisht progresin esencial që shënuar kohët e fundit në negociatat e grupit të Brukselit dhe se është mbuluar një pjesë e madhe e distancës, ka deklaruar kryeministri grek, duke ju referuar takimit që ai pati me kancelaren gjermane Angela Merkel, presidentin francez Hollande dhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. A i gjithashtu është shprehur optimist se do të mundim së shpejti të kemi një evidentim të këtij progresi esencial. Mëtej ai ka deklaruar se jemi më afër marrëveshjes së ndërmjetme nga sa ishim ditët e mëparshme dhe për këtë është shumë optimist, sa i përket temës kryesore të samitit të jashtëzakonshëm, problemin e migrantëve dhe refugjatëve, Tsipras tha se është një nga çështjet më të rëndësishme që ka për të trajtuar Europa në vitet e ardhshme dhe do të ishte mirë që çështje të tilla të mos trajtoheshin spontanisht me rastin e ngjarjeve të dhimbshme, por të planizojmë një strategji totale që do të respektojë sa të drejtat e njeriut, aq edhe sigurinë e qytetarëve europian. Gjatë samitit e bëm të qartë se problemi e migrantëve dhe refugjatëve nuk ka të bëjë vetëm me zonat e mesdheut në Afrikën Veriore, por edhe mesdheun lindor, ku ekziston një port e rëndësishme prej nga ku hyn flukse kryesisht refugjatësh, theksoi Tsipras.
Bashkimi Europian ka premtuar të shtojë fondet dhe patrullimet në det për të parandaluar fluksin e klandestinëve nga Afrika Veriore në drejtim të Italisë. Liderët e vendeve të Bashkimit Europian zhvilluan dje një takim urgjent për krizën e krijuar në detin Mesdhe, ku edhe shprehen gatishmërinë për fillimin e një operacioni më të gjerë ushtarak. Por presidenti i Këshillit Europian Donald Tusk është shprehur se pavarësisht masave të vendosura në takim, askush nuk duhet të krijojë iluzione. Problemet nuk do të mund të zgjidhen në mënyrë të menjëhershme, ka thënë Tusk. Përpjekjet e 28 liderëve europian për të trajtuar fluksin e madh të migrantëve që po rrezikojnë jetën e tyre ka qenë e vështirë. Ata pasi janë mbledhur në një samit të jashtëzakonshëm europian në Bruksel, kanë diskutuar disa orë rreth një plani 10 pikësh të bazuar në tre boshte kryesore: shpëtimin e jetës e migrantëve, shkatrimin e anijeve të trafikantëve dhe stabilizimin dhe zhvillimin e vendeve të Afrikës Perëndimore. Për shpëtimin e migrantëve, Bashkimi Europian ka aprovuar forcimin e operacioneve Triton me një buxhet prej 120 milion euro. Ndërkaq, në luftën kundër trafikantëve, Bashkimi Europian do të angazhojë një operacion ushtarak që do të ketë si bazë toksore Italinë dhe do të koordinohet nga shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini. Aprovimi i operacionit kërkon një vendim politik që duhet të kalojë përmes kombeve të bashkuara. Vendet që kanë konfirmuar pjesëmarrjen në këtë operacion janë Italia, Greqia, Malta, Spanja, Belgjika, Holanda, Gjermania, Estonia. E ndërkohë, Britania e Madhe ka shprehur gatishmërinë për të vënë në dispozicion në Mesdhe një anije të flotës britanike. Dhe së treti, liderët europian janë angazhuar për të forcuar mbështetjen e tyre për bashkëpunimin lidhur me zhvillimin e vendeve të Afrikës Perëndimore dhe luftën kundër emigracionit të paligjshëm. Rreth 1750 persona kanë humbur jetën që prej fillimit të vitit në përpjekje për të kaluar Mesdheun, shprehu me keqardhje Organizata Ndërkombëtare për Imigracionin. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.